Mund lidhej kjo me shantazh apo nga grupet kriminale, apo vetëm mund përdorin ndoshta shantazh brenda partisë? Po grupet kriminale ne i kemi në drejtim të pushtetit qendror dhe vendor. Grupet kriminale komandojnë, ka mbaruar ajo punë, ne kemi thënë këtë. Por dhe të bëjnë si të bëjnë derisa kemi shpresën e fundit. Shpresa e fundit për të shpëtuar Shqipëria është ky 15 ditë, deri në datën 15 që të arrestohen këta kriminalë, këta hajdut. Nuk u bë, atëherë do ikim të tërë nga sytë këmbët. Avokat, ju bën përshtypje fakti që hakerimi ka ndodhur në një periudhë që në Shqipëri u fol që amerikanët ikën. Jo, pikërisht janë garantuar ata që nuk do vinë me amerikanë, prandaj na i merrni, na i nxirrni ato që na duhen neve, se kuptohet që ata janë spion të tjetër kujt, i shërbejnë Babakalos. Nga do që të vjen të vinë, boshti është Babakalua, është Edi Rama, është padrinua. Dhe ai i mashtron, siç di ai ti mashtroi budallit që u leverdis të marrë 1.000 euro, 2.000 euro apo një makinë luksoze, edhe vjen e vën kokën në rrezik. Por ditë të them këtë që cilido që do nxjerr dhe që ka nxjerr sekrete shtetërore të kësaj natyre, vendin e ka në burg jo më pak se 20 vjet. Avokat, këto ditë ambasada amerikane ka bërë disa postime për vizat që qytetarët kenë kujdes. Mos skelin rregullat, më the thash, por mendoni që ky është një mesazh indirekt për politikanët ndoshta, sepse qytetari vendoset dieni kur shkon e merr vizën për këto rregulla. Mos është një mesazh për politikanët, mos mund kemi anulime apo heqje vizash apo non grata të reja? Jo, non grata janë gati 200 në Shqipëri, po ambasada amerikane dhe shteti amerikan nuk ka nevojë të bëjë paralajmërime për të cënuruar juni. Shteti amerikan që s'duri kokën me derë të rruat e mbaq me shnet. Me amerikanë nuk bëhet çaka. Dhe s'ka nevojë që ti paralajmëroj indirekt. U thot troç fare, mos shkelni rregullat, mos shkelni ligjet. Është shtet ligjor amerikan, nuk është shtet rumpall, shtet bakalaro, shtet big bordel siç është Shqipëria. Shqipëria është një big bordel, zotëri. Politik, jo moral, se qytetarët shqiptar janë të ndershëm, ruajnë familjen dhe personalitetin e tyre, po kur shikojmë që organizon Babakalua një big bordel çdo vit edhe dalin edhe kulbrojnë në televizion live, çfarë pret ti? Çfarë pret? Pret të ketë shtet, të ketë rregull, s'ka. Avokat, tek 200 grata që më thatë, është gjykimi juaj apo mendoni që ekziston në të vërtetë një listë? Ku i referoheni? Kam dëgjuar, burimi s'ka nevojë, kemi dëgjuar të tërë, shikojni në YouTube, keni aty. Ky 15 ditë ka nisur numërimi mbrapsh. Për mua po, unë e besoj. E besoj se besoj te Amerika. Që të kuptohemi. Besoj tek shteti amerikan. Besoj tek vendosmëria e shtetit amerikan për të çrrënjosur bandat e kriminalëve në pushtet dhe në terren. Pavarësisht kësaj, edhe na mbajti çik me hatër Trumpi, se 10% ai vuri taksat, ndryshe nga tjerët. Tani është politika e presidentit amerikan, nuk të rrido atje, po gjithsesi, patjetër që taksa do ketë, se është bresh pagan. Avokat, tek çështja e listave, një pjesë u ka hyrë dhe frika që ndoshta mundet që edhe fushatën ta bëjë nga qelia.